Nil se duhet të flas vet. Un po ha bauli që është kruasani më i mirë që kam parë ndonjëherë dhe që kam provuar ndonjëherë. Ju po pini Amita. Kë po piti Emily? Pjeshkë shpejti? Edhe ti Bjona? Po, edhe una. Pjeshkë shpejt. Okej, okej. Ulu Martin të lutem, pjeshkë shpejt, është ekstravagant, garuaj. Zbavitës, ka energji dhe merr. Këtu brenda ka vitaminat B, C edhe E. Lexoje pjesën tjetër ti? C dhe E. Të kombinuar me mollën dhe dardhën. Bravo Bjona. Je pa pa. Qergjeniu, do me thënë qershi dhe gjeni. Edhe unë jam qergjeniu. Mirë, oke, qergjeniu është krijues, i zgjuar, gjeni dhe me zgjuarsinë e ti, merë vitaminat B, C edhe E. Janë të kombinuara me mollën dhe rushin e kuqë. O, sa e mirë. Edhe banana belly. Edhe pauja vogël ka banana belly. Në thonë kam qërgjeniu. Edhe ti qërgjeniu keo. Edhe unë qërgjeniu. Duhet banana belly se je shumë i frë. Okej, ulu Martin, se nuk është fare i frërë, shumë i mirë e na. Banana belly është e zgjuar e bukur, ikon mode si qërgjeniu të dyja. Edhe me jeshin e saj, me nga vitaminat B, C edhe E. Kjo është e kombinuar me mollën dhe portokalin. Ju bëftë të mirë. E falenderojmë shumë Amitën dhe Baulin, po unë duat ju thendu edhe një gjë tjetër, Kalamaja. Kur t'ju dhëmbin dhëmbalot ose dhëmbët, duhet të shkoni të Diamond Dental, sa atje përveç se regulojnë dhëmbët, e dini që ka aty. Ka animator. Ju betojmë. Do me thënë, ata dhe ju heqin dhëmbin, ju ndërkohë të shkrije një së qelë shuri. Tani do vi Gjagji Albi. Nëse ju e vini Gjagji Albi shumë në siklet, unë në fund të ju japë të gjithë nga një kruasan bauli. Mua. Pa, pa, pa. Këndo problem shëndetësor që mund keni, mos arroni një destinacion të sigurt. Villa Maria është një nga spitalet model në kryeqytet. Gjithashtu një tjetër partner i rëndësishëm, kur ju bëheni pjesë me ato lëngjet që pini dhe i bëni me njolla ato rrobat dhe dukeni si pisanjos të vegjël, është një plur larës që quhet, si quhet Martin? Speed. Speed, më duket se mami jot ka filluar ta përdor. Detergjenti pastërtis, pikës i ke rënë. Për të gjitha zonjat dhe zotërinj që bëjnë punë shtëpie dhe lajnë roba me dorë apo me levatrice, Speed është zgjidhja dur. Mos harroni nëse po mendoni të investoni një apartament apo një mjedis komercial në një zonë interesante të kryeqytetit, cilësia më e mirë gjendet vetëm tek Orion Construction dhe jemi gati tani të ftojmë një personazh shumë të dashur për produksionin tonë veçanërisht sepse është një koleg me cilin kemi ndarë shumë eksperjenca dhe vite pune, 4 produksione të suksesshme të Dance With Me. Është një djalë i cili është rritur me vallëzimin, ka trashëguar pasionin për televizionin, për të bukurën dhe për kërcimin nga babai i tij, që është një nga koreografët e vjetër me eksperiencë dhe që merret me fëmijët e vegjël dhe zbulon talente kur ata janë në moshën tuaj. Ka qenë në qendër të shtypit dhe mediave roz për historinë e tij sentimentale, ka disa gjëra interesante për të thënë që si ka thënë Azikundi sot, pyeteni çfarë t'ju vjen në mendje, mos u rezervoni fare, ja si ka qenë Bebe dhe ja se si është tani Albinako. Albinako. Njëzë vitën të vëglan, Albi, mirë se ke ardhur. Ti nuk e baba me fëmi, po me sigurin një dujtë do bësh. Kështu që duhet t'hysh pak në rol tani, se zakonisht ata që janë ullën këtë karige e kanë jetuar emocionin e të qenit prind. Po ti e djali një familje që të karitur me shumë dashuri. Kështu që besoj që do funksionoj shumë mirë me steje dhe me styre. Kjo Albinako i keni partë të Dance With Me, sa jash për është me ata balerinët, ju a merë shpirtin të palesra, se sështë e thjesht të bësh balerin. E kuptoni se vështirë është? Copë të bëhen këmbët, ka një profesion shumë të vështirë. Ku Grejsi po fletë tani, edhe njerë se nuk të digjova Grejsi të rutëm? Unë isha më përbara ke kursi balet. Te Laqinako, te këbabaj Albit, me siguri? Jo, po isha ke një kurs balet i titër. E, po është bukur të kërcesh? Po. është bukur të valzosh, apo jo? Po. Më thuaj, Kevin. Edhe unë të paraskolori, e të gjitha klasë. Por, kure kemi razën, jemi në dend. Një
janë dance ata. Të kam thënë që du të apësh një shkollë baleti për fëmijë, të Mirfield, për fëmijë të vegjël, për zbulim talentesh. Mikrofoni Albit funksionon? Funksionon mikrofoni Albit? Sa unë t'jap mikrofon tjetër, ke ty pas kam betur gjëja. Shiko, t'jap një mikrofon dore unë që mos rrezikoj intervistën? Më mirë, ja. Urdhro. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Shkollën të hap shumë shpejt. Falem surprizë. T'urojmë shumë sukses në projektin e ri. Shiko, Albinako në fakt në botë të gjithë yjet që kemi duar të rokitur gjatë këtyre viteve si Christina Aguilera apo Britney Spears, kështu zbulohen, ëh, nga shkollat e Disney dhe nga gjithë audicionet që bëhen për të zbuluar talentet në moshë fare të vogël. Sigurisht është një procedurë shumë e gjatë, derisa ata bën të gjithë rrugtimin, rritën dhe bën veri. Babaju ka bërë një punë të jashtëzakonshme në zbulimin e talenteve në Shqipëri. Sigurisht, dhe kjo është e vërtetë. Tani më thoni pyetje të bukura. Do fillojmë me Avilën, Avila. A ke motër ose vlla? Dhe a zihesh me ta kur ke qenë i vogël? Po vërtet, ke motër ose vllat janë bërë se së dimneve? Unë kam një motër më të madhe. Ne një ta njofim, Claudion ta njofim që e ke pas motër. Ja, flas për motën biologjike, është më e madhe se mua, a jetë në Amerikë, për 25 vitesh, është piktore në profesion dhe zihëshim shumë, sepse ajo, thoshtë mua, ik mërë kosin, ik mërë qumshin, ik mërë djathin, ik dhurës shifa ka daldeti, në gjithë dhe malidajtë dhe akare, numërot dhe 1 miliard sa mëzë gjumi, hante racionin e mishit që të në tregon të filma, edhe kërë në vizatot dhe në jenë, vizatot dhe kështu duke më bërë dhe hundën e madhe, i thoshtë, po pëse më bërë hundën e madhe, që të vari palton babi. Pastaja, në basurita unë, i thoshtë e motrës, hajtë që nga Amerika shpeto, pëse qa ka që të në krua që i shpinën, kështu e konvertohë. Si ka emin motra tjetër? Albana. Albana, shumë bukur. Pytje tjetër a vila, po? Pytje e me tjetër është, a pagueni mirë ju balerinët? Balerinët paguen këshu në formë bjetese, nëse tjerin të kuptosh falin bjetese. Paguen është një profesion shumë i vështirë dhe dhe thoja që paguen qka, po jo vetëm në Shqipëri, po dhe në botë, baleti është arti dhe profesioni më i papaguar. Dhe më thonë, në listën e klasifikimit, rënditit i fundit fare. Dhe më thonë, nuk ka balerit pasur. Ka balerin që janë në gjëndje normal ekonomike. Ema! Tërdi rada! Se mos t'ikën pra pytja? Jo, jo. Jepi. Ku i se i vogër ti, a ke qënë zënë si me në shkollë? Unë, kur kam qënë i vogël, kam qënë pak i praptë, pak fëmi lëvizur. Flasë edhe për kohën e shkollës baletit, profesionin tim unë e bëja mirë. Në mësime nuk kam qënë dhe ashtë mirë, por kam shumë historie e shkollën, në lëketa them drejten. Biles, një histori mbaj mend në një spektakël 12 vëllezërin pa i çtun. Prezantuesja atëherë Adi Krasta tha që nëse ti fiton çmimin, tha, do kesh të prej me kaq lekë, çfarë do bësh me këto? Thashë, do blej xhamat e shkollës baletit, thashë, sepse i ka gjitha të thyera. Ky spektakël që ditën e shtun, të hënën, drejtori mblodhi gjithë nxënësit, duke marr masat për notasi dhe tjerë etj. Tha, dhe tashmë tha, kemi sponsorin ton, tha Albinakon, tha që do na sponsorizoj xhamat. Të fundja mirë do bëta sepse vetë ka thyer gjitha. Ishte tjerë vetë. Pyetjen e dytë. Po Ema, nuk të lë pa pyetjen e dytë. E kam prap lidhje me shkollën. Se me qanë dhe unë në klasë të parë, për shkollën e dua ta shje. Shkollën ta duash gjithë jetën. Është shoqja më e mirë shkolla dhe librat. Po. Dia është shoqja më e mirë e çdo fëmie. Po. E kuptove këtë që thash, ha? Bravo. Pyetja tjetër. Po. Pyetja tjetër është, ku ishe i vogël ti, me që më the që ishe në qiki prapt, a merje një shëmbu, në më the një djallë ishte shumë një ose vajzë, a merje shëmbu nga i do njëherë? Ke pas një shok të mirë? Shok të mirë, se nuk e kuptohet mirë pyetjen, shok të mirë. Shok të mirë, kam pas shok të mirë, po... Në një shok nga i cili merje shëmbull? Për prapsit e mija. Po, kjo është pyetja që jetë. Jo, asë njërë, se në prapsit e mija kam qenë lider. Do në zdo gjë njëtë kam qenë lider, u dhe që unë. Ke pasur në një shok tjetër që adhuroj, ose në një shok që në një idhull fëmirie, në një artistit ka frimzuar me që po flasim për fëmirin? Idhullimi fëmiris ka qenë Liliana Kondaksi, sepse Biles duhet martohesh me atë. Po pse? Po, është vërtet. Vdisja për atë. Rria pa gjumë. M
Më kujton ai thënë Liliana se ka qenë shumë e bukur. Shumë e ëmbël ka qenë Liliana në fakt. Siko kam kaluar shumë Liliana në këtë jetë në sensin e adhurimeve dhe unë kam harruar këngët e saj, po u vdisem pas asaj, derisa arriti një ditë në prezantë babai. Po, kam çfarë ndodhi në atë moment? Ç'a ndodhi asaj gjë më përqafoi impulsi, tha ky është djali, tha do të martohet me ty. Asgjë. E qetësove vetëm në fund. Sigurisht që ta i qet. Okej. Liliana deklarat më të fortë simpatisë, besoj se kishe marrë nga ndonjë personazh publik. Shumë bukur. Biona, nuk ikën treni, jo, mos ke frikë. Jepi. Tani. Tani, po kur, pastaj, kur të mbaroj programin, do t'ja bëjmë pyetjet e Albit. Okej, okej. Në qovë se do të bëje një fëmijë, do të kishe një vajzë apo një djalë? Nuk është në qovë se unë do bëje një fëmijë, unë do e bëje një fëmijë dhe sigurisht që fëmijën e pare duhet të jetë vajzë. Po pra, ti do t'a bësh, po kur t'a bësh, po them. Po pra, po, kur t'a bëj do jetë vajzë dhe duhet shumë vajzë, sepse si është shprehja kush ka vajzën, botën ka, nuk ka si vajzë. Si do të jetë avi emrin? Unë nuk mund të them për emrin këtë moment alketa, po një gjë është e sigur që do jetë emër shqiptar. Do jetë emër shqiptar. Shiko, Paula, do vish pak në alketa, lutem ka. Si kur ti ta kesh një vajzë të vogël si Paula partnere në valzim, se të kemi parë gjithmonë me partnere shumë profesionale, në njerë dhe me në një amatore, po me një vajzë të vogël si Paula, së të kemi parë, ty, Albinako, koreograf dhe balerin, të vendosëm një këngë të bukur dhe të të shikojmë njërë se do dukesh ti si baba një vajzë, se ki i pëlqejmë shumë këto. Si qa angjëli është. Këto skena neve. Ke dëshirë ti të kërcesh dhe të valzosh me një nga balerinat më të mirë të Shqipërisë? Ke shumë dëshirë, a? Ish balerina Elketa. E kemi lënë profesionin. Balerin forever Albinako, jam dakord. Ti ke baletin e gjak dhe do ndryshoj asnjëherë. Do ndryshoj asnjëherë kjo, në gjithë vitet e kohë do kaloj. Një valc. Mund ta shkosh përdore me Albin. Bravo, Paula! Ullu, Paula, dhe më bëjdi një pytje të bukur. Shumë bukur, Albi. Të shkon shumë vërtet një vajzë. A, një dashurie madhe shumë janë fëmijët. Paula, do t'i bësh një pytje Albi ti? Tiku, prapë? Tiku! A i Peter Pani, a i Peter Pani nga ka bërë lëmë sot, më duket, Paula? Nga ka bërë jëmë shaj Peter Pani. Po pëse nga ka bërë lëmë shaj Peter Pani, që nga bërë i kështu? Po pra, na i modi të dyja pyetjet. Të dyja pyetjet, ha Peter Pani, Peter Pani, ti flutura për vete për pyetjet. Ha Peter Pani, Peter Pani, që nga bërë i. Ti keqen të gjatë gjatë gjatë. Jo, shtërëngohu pak sa të dali pyetja. Shtërëngohu pak. Peter Pani të mos në e marri më pyti të fluturoj për vete, po të në e lërë fëmijët rehat. Grace. A je penduar që je bërë balerin? Po, pëse për ti të kaj shumë ti? O, Grace, më knaqë. Pëse në Grace, pëse do të penduar mund për një profesion që e pëj për 30 vitash? Nuk jam penduar unë që jam bërë balerin. Mund vjen kej që nuk ju bërë aktor në jetë. A që ka njerë që të bërtas të vetë? Je shpirti vogël. E no, ku je më eno? Mu duke për një moment si kur kështë ngrën një qyp me mjallë të dhe porije, po flie gjumë. Jepi. Unë. Ti, vetëm një eno kemi këtu, s'kemi dy. Pyetja e parë. Kam një pyetje të dytë, po pyetja e parë se çliku. Kemi dërbanin a bëri lërë. O shtërëngohë, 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 shtërëngohë. Hajtë pëjtën për e tjene dy. Okej. A je bërë gjë ti gjelos për ndim balerin tjetër që kërcen më mirë? Unë kam prodhuar balerin dhe pa dyshim që ka balerin që kërcen shumë më mirë se mua dhe kjo të regon që ujë në gjitho vite ka lëvizur. Por ka një gjë që pa dyshim që ka balerin që kërcen shumë më mirë se mua por nuk ka balerin që kërcen si që kam kërcuar unë, kësu që nuk ka gjëllë gjithë në Luisi! Më bërë dhe mullën Peter Pan, më arraj dytën! Filo! Arraj dytën, filo me pare. E pa e ditë pare. Kë ke pusur për herë të parë dhe kë ke pusur për herë të fundet?
Këto pytje si haron kur. Asnjëherë nuk haron këto pytje. Për herë të parë, kam qenë shumë i vogël dhe padyshim që ka qenë puthja mamastime. Dhe për herë të fundit, prap ka qenë puthja mamastime pas të vjetë. Aca e një ti pytje me spec. Kevin, pytje. Kam dy pytje. Filo. Pytja e parës. Ti, ku i ke bërë gjithë të tatuadhe që ke? Nuk ka rëndësi se ku i kam bërë, këtu në Tiranë i kam bërë. Ti çfarë do të dish? Se i ke bërë të tatuazhe? Se i kam bërë, po që të më gjenë kollaj nëse humb. Tani dishu se kam një pytje për Kevin. Dish pa tjetër, skena juaj është. Pytja e dytë, që është më për qeshkesëm ratë disa. Ti kur dhjojnë në mëgjes, dhjojnë me pjë rueta kësu? Dhe në mëgjes. Në më keqen qasë se nuk se në pjë rueta me pjesë zonë, që e hapë në gojën që si shpelë si arush, dhe ka. Nuk ka pjë rueta. Ka pjë rueta. Ka pjë tjetër? Jo. Nuk ka pjë tjetër. Kush do më japi një pjë të bukur? Kush nuk po bëri pjëtje? Emily. Emily s'ka bërë pjëtje. Filo. Unë kam të pytje, gratë janë istanë, ti në tregoj fije për fije partnerën të ndë ideale. Të tregoj fije për fije partnerën tim ideale? Këndo një partnerë tani me qëra fjallë? Shiko, partnerë ideale është të tregoj partnerë ideale, si tregoj një prallë kësu kinese, dhe në fund fare të themë, a e moreve shkuptim dhe atë përqenë, por nuk ka partnerë ideale, Alketa. Për mendimin tim, idealizmi nuk qëndron, ka lidhje ideale për mendimin tim. Partneri ideale... Ti e ke gjetur atë partnerin që të bënd jetosh të lidhjen ideale, se kjo na intereson në fund të gjithave. Jemi në kërkim dhe jemi në rrugtim, dhe sa troka si dera dhe themi që edhe mund ndodhi. Ky Albi do bëhet si Pinoku, Kalamaja. Ky do bëhet si Pinoku, se më duke se na tha një gënjeshtër tani. Ti Albi, duhet të thuash të vërtetën dhe vetëm të vërtetën këtu. Unë për para fëmive, them gjithon vërtetën. Shiveni undën e Pinokut si poritet. Po pra që të vari palton babi, e kuptoj. Nej. Do bësh e mësusë ose doktor si gjithë të tjerët, si gjithë shqiptarët. Do bësh nga kjo moment mësusë apo doktor? Po. Si që bëjnë të gjithë. Profesionin ka lidhe me mësuesin, unë mësoj historikisht. Po kur kam qeni vogël, nuk e doja baletin, sepse kam përshtime dhe ju si fëmijë, nuk është se keni një aspirat, një qëllim për të bërë dikush, e vjen gjatë jetës. Unë bile s'kam pas që sportet e rënda dhe doja kështu bëjesh ushtarak. Fëmi vogëlin për përgjëzër e skene luftarake, ushtarak dohet bëjesh. Dërsa pyetja e dytë është, atë ka dhënë shumë këshilla babai ytë? Si me ndonë dhe ka një baba që nuk e këshilla fëmis, puna është farë këshilla shjep një jetë, sigurisht nga dhënë këshilla. Dhe këshilla të lefëmi që ndonë këshilla në qatë. Martin! Kam në... Oh, që ka që që me arrojt një nukun sa me arrojt parën. Nej, se vazhdoj me të dytë. Ti, pse në zakonit nga kush ke njarë që je këshu pak si i kuqë, se si e komplet, je edhe këshu si rozë. Je si i kuqë si rozë. Ti e kuqë me të keshë në gjarëgjë, sepse është dhe vapë, po unë jam i kuqë, di pse? Jam i kuqë, sepse jam shumë i turshëm, shumë përndaj atë. Kjo është e gjithë. Së shkon pare, së shkon kështë e the. Ajë, dhire të vërtetën, dhire, se të vërtetën. Unë them që të vi pipi? Pipi, eja se të doli emri. Shiko, kemi një personaj që të do shumë, ke një fanse. E, prit një qikë, Gjegje Albi, mos të mërzitë të sjell një jogo frut. Emili, ke gjë jogo frut aty, t'ja dhurojmë si gjyna. Gjegje Albi ka ardhur pa ngrënë, më duket. Ka shumë vitamina, ullu Martin të lutem. Gjegje Albi, sa mirë që ke shkruajtur atë mbi emrin, vetë thej që parë. Më qatë hajë, më të mikrofon, më qatë hajë. Jo, më sami, po futër në qepë, se zona është këtu, ne këtu ka ardhur për qepë, hajë në shpi, po këtë. Gjegje Albi, shikoni pak ju lutem, se unë e kam vërrej Gjegje Albin përvec se ka tatuaje, mbanë gjithmonë të varsën e floririt këtu si gangster. Po, ja, ja ku ka. Po, edhe balerin, edhe gangster, imaginoni Gjegje Albin kur do të shajnë njërin. Po, unë jam i stilit. Balerin, jo i ishë një kënda, dhe jam balerin ndryshe. E pra, balerin modern, për kishtë të laci do të vra. Për kishtë të laci do të vra. Edhe kam këtë që ndryshe, ku shë ti si kërcënon, ti Gjegje Albi, kam një pyetje. A ke ndo një shok ti më bëri dheut?
Se gjithmonë Instagram del vetëm kështu me selfie. Shoqja ime jam, shoqja jote më e mirë dua të jem unë. Teta Alketa, hajde ta mbyllim programin, të lutem. E di çfarë dua unë të thuash në fund të gjitha interviste, dy gjëra. Këshilla më e fortë që do doje ta ndaje me këta fëmijë të bukur që ta ka thënë babai yt, edhe si mund të bëhen këta fëmijë që aspirojnë baletin, balerin, se është profesion i vështirë, sa i bukur dhe i sfidues. Këshilla ime është çdo fëmijë lind artist. Këshilla ime është të mbeteni artist kur të rriteni. Dhe për të bërë balerin, si këshilla është mjafton keni trupin dhe këmbët e drejta si Alketa, edhe jo kokën të madhe si time dhe bëni balerin. Albinako, do shihemi me siguri në korridoret e televizionit Klan, aty të ndajmë pjesën e rëndësishme të jetës tonë profesionale. Faleminderit shumë që ishe sonte me ne. Faleminderit ju, kënaqësi. Natë të mirë dhe mirë takofshim, kalofshim një javë sa më të bukur të hënën që vjen, do jetë finalja e në kurtin e Peter Pan. Natë të mirë.